Eselamu Alejkum. Pas historisë të Jakubit, vazhdojmë me historinë e Jusufit. Para se të fillojmë historinë, kush ishte babai i Jusufit a.s. dhe sa vëllezër kishte ai? Pse babai e tij e donte Jusufin më shumë se të tjerët? Pse Jakubi a.s. i tha Jusufit të mos ua tregonte ëndrrën e vëllezërve të tij? Çfarë ndodh kur njerëzit bëhen xheloz ndaj njëri tjetrit? Në tokën e Palestinës jetonte një profet i madh, Jakubi, biri i Ishakut dhe nipi i Ibrahimit a.s. Ai ishte një burrë i drejtë dhe i devotshëm, i cili gjithmonë e adhuronte dhe i lutej Zotit. Jakubi kishte 12 djem, dhe ndër ta më i dashuri ishte Jusufi. Jusufi ishte një djalosh i bukur, i pastër dhe i mençur. Ai kishte një shpirt të ndritshëm dhe një zemër të pastër. Dhe Jakubi e shihte si një djalë të zgjedhur, një djalë të veçantë. Por vëllezërit e tij filluan ta xhelozonin, sepse ata mendonin se babai e donte më shumë Jusufin sesa ata. Kjo xhelozi e vogël, me kalimin e kohës, u kthye në urrejtje. Në një natë të qetë, kur qielli ishte i mbushur me yje që ndriçonin butësisht mbi tokë, një djalosh i vogël, me sy plot shkëlqim, vrapoi drejt babait të tij. O babai im, kam parë një ëndërr, 11 yje, diellin dhe hënën duke më bërë sexhde, tha ai me emocione të mëdha. Jakubi u trondit nga kjo ëndërr dhe e kuptoi se ishte një shenjë nga Zoti. Ai e kuptoi se Jusufi ishte zgjedhur për diçka të madhe dhe se një ditë ai do të arrinte një pozitë të lartë dhe do të kishte një ndikim të madh në botë. Por ai e paralajmëroi, O biri im, mos u trego vëllezërve të tu për këtë ëndërr, sepse ata do të xhelozohen dhe do të përpiqen të të bëjnë keq. Djalli është një armik i madh për njerëzit. Jusufi nuk e kuptoi plotësisht domethënien, domethënien e fjalëve të babait të tij, por i besoi atij dhe nuk e tregoi ëndrrën. Ndërkohë, vëllezërit e Jusufit nuk mund ta duronin më xhelozinë. Ata e shihnin se si babai e donte më shumë Jusufin dhe mendonin se për sa kohë ai ishte aty, ata nuk do të merrnin vëmendjen e babait. Një ditë ata u mblodhën dhe thanë, babai ynë e do më shumë Jusufin se ne. Nëse e largojmë atë, atëherë babai do të na dojë veç neve më shumë. Disa propozuan ta vrisnin, por njëri prej tyre, më i mëshirshmi, tha: Jo, mos e vrisni, le ta hedhim në një pus, në një vend të largët, dhe ndonjë kalimtar do ta marrë. Kështu ai do të largohet nga jeta jonë përgjithmonë. Ata shkuan tek babai i tyre dhe i thanë: O baba, lëre Jusufin të vijë me ne në fushë, që të luajë dhe të kënaqet. Ne do të kujdesemi për të. Jakubi nuk donte ta linte të shkonte, sepse kishte frikë se diçka e keqe do t'i ndodhte. Por, pas shumë këmbënguljesh, ai pranoi me zemër të rënduar. Kur arritën në një vend të largët, ata e kapën Jusufin me forcë dhe e hodhën në një pus të thellë. Jusufi qante dhe i lutej vëllezërve të tij, të mos e linin atje, por ata nuk e dëgjuan. Më pas, ata e njollosën këmishën e tij me gjak të një kafshe dhe u kthyen tek babai i tyre duke qarë me lot të rremë. O baba, një ujk e hëngri Jusufin, ja, shiko këmishën e tij. Jakubi e dinte se ato po gënjenin, por nuk kishte ç'të bënte. Ai u pikëllua aq shumë saqë filloi të qante çdo ditë, duke humbur shikimin nga mërzia dhe lotët. Por Jusufi nuk mbeti gjatë në atë pus. Një karvan tregtarësh që po kalonte aty e pa dhe e nxori nga pusi. Aty e morën me vete dhe e çuan në Egjipt, ku e shitën në një treg. Aty, Azizi i Egjiptit, një njeri i pasur dhe i fuqishëm, e bleu dhe e mori në pallatin e tij. Jusufi u rrit si një burrë i mençur, i ndershëm dhe i bukur. Dhe shumë shpejt fitoi respektin e të gjithëve. Por një ditë, gruaja e Azizit, Zulejha, u magjeps nga bukuria e Jusufit dhe tentoi ta joshte. Jusufi, si një burrë i drejtë dhe i devotshëm, tha, Unë nuk do ta tradhtoj besimin e Zotit tim. Dhe ai vrapoi për të shpëtuar. Por Zulejha nuk e pranoi dështimin dhe e akuzoi Jusufin padrejtësisht. Për këtë arsye, ai u, ai u burgos për shumë vite. Edhe në burg, Jusufi qëndroi i drejtë dhe i urtë. Ai fitoi respektin e të burgosurve dhe u bë i njohur për aftësinë e tij të mrekullueshme për të shpjeguar ëndrrat. Një ditë, mbreti i Egjiptit pa një ëndërr të çuditshme dhe askush nuk mund ta shpjegonte. Shtatë lopë të shëndosha i hanin shtatë lopë të dobëta, shtatë kallinj gruri të gjelbër dhe shtatë të tharë. Dikush i kujtoi mbretit, Njoh një njeri të urtë që mund ta shpjegojë. Jusufi e shpjegoi ëndrrën. Shtatë vite të begata do të vijnë, por pas tyre do të vijnë shtatë vite me thartësirë. Mblidhni grurë dhe ruajeni për vitet e vështira. Mbreti e pa mençurinë dhe drejtësinë e Jusufit. E liroi nga burgu dhe e bëri ministrin e ekonomisë së Egjiptit. Kur uria goditi vendin, vëllezërit e Jusufit erdhën në Egjipt për të blerë ushqim. Ata nuk e njohën, por ai i njohu ata. Pas një sprove të testuar, pendimin e tyre ai tregoi të vërtetën. Unë jam Jusufi, vëllau juaj. Vëllezërit e tij u turpëruan, por Jusufi nuk kishte urrejtje në zemrën e tij. Mos u shqetësoni, Zoti më shpëtoi dhe më ngriti në këtë pozitë. Pastaj ai ftoi babanë e tij, Jakubin alejhi selam, dhe të gjithë familjen e tij të vinin në Egjipt. Kur Jakubi alejhi selam pa Jusufin, ai qau nga gëzimi dhe sytë e tij u shëruan nga dhimbja. Dhe ëndrra e fëmijërisë së Jusufit u bë realitet. 11 vëllezërit e tij dhe prindërit e tij qëndronin para tij me respekt. Bismillahirrahmanirrahim Was-sama'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq an-najmu thaqib In kullu nafsin lamma alejha hafiz falyanzuril insanu mimma hulik hulika min ma'in dafik yakhruju min bejni sulbi wat taraib innehu ala innehu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir was sama'i dhati raja wal ardi dhati sada Innehu lekawlun fasl wa huwa bil hazl innahum yakiduna kejda wa akidu kejda famahilil kafirina amhilhum ruwejda. Unë nga historia e Jusufit kam mësuar, siç Jusufi u hodh në pus nga vëllezërit e tij, zemra e tij mbeti plot shpresë, ashtu dhe ne, kur kalojmë përmes vështirësive të jetës, duhet të mbajmë besimin se çdo pus ka një dalje dhe çdo përpjekje ka një shpërblim nga Allahu. Bashkimi i Jakubit me familjarët e tij na tregon se fuqia e dashurisë familjare mund të mposhtë çdo dhimbje dhe ndarje. Gjaku i këmishës së Jusufit tregon se, edhe pse e vërteta vonohet, ajo gjithmonë do të dalë në dritë. Si Jusufi që u ngjit nga një pusi në ministër, edhe ne mund ta arrijmë sukses përmes besimit dhe durimit.